Është e mahnitshme se çfarë bën Allahu për robin e Tij kur ai beson në premtimet e Tij. Pyetja është se kujt do t'i besosh? Njerëzit dhe mendimet tua mund të thonë se diçka është e pamundur, por njerëzit janë të kufizuar, Allahu është i pakufizuar. Njerëzit shohin me logjikën e tyre, me statistika, me fakte, me atë që ka ndodhur më parë dhe me atë që mendojnë se mund të ndodhë më pas. Por Allahu është mbi të gjitha dhe i fuqishëm për gjithçka. Kur Ai dëshiron diçka mjafton të thotë bëhu dhe ajo bëhet. Ai hapi detin për Musain alejhi selam dhe shpëtoi popullin e tij. Ai ringjalli të vdekurit me lejen e tij përmes Isait alejhi selam. Ai e ngriti Jusufin alejhi selam nga thellësia e burgut në pozitën më të lartë në Egjipt. Ai i dha Ibrahimit alejhi selam një djalë në pleqëri. Dhe çfarë të bën ty të mendosh se Ai nuk do të japi begatinë që meriton? Krijuesi i qiejve dhe i tokës të jep nga aty ku nuk e pret. Ti nuk e di se çfarë të ka përgatitur Allahu, nuk ke parë, nuk ke dëgjuar apo imagjinuar planin e Tij të mrekullueshëm. Mund të mos e shohësh se si do të ndodhë, por nuk është detyra jote ta shohësh, sepse askush s'mund të shohi të ardhmen përveç Tij. Detyra jote është të kesh besim të palëkundur. Të mbështetesh tek Allahu, të kesh tavakkul dhe jakin, dhe Ai do të ndihmojë të tejkalosh çdo vështirësi, Ai do të rregullojë çështjen për ty.